Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Hati i jep fund beqarisë me dasmën madhështore, ja cili është fatlumi. Influencerja e njohur Hatixhe Brika, e cila në rrjet njihet Sir Hati, ka shkaktuar një furtunë spekulimesh në rrjetet sociale me një postim misterioz. Fillimisht Hati ka ndarë me ndjekësit e saj një foto ku shfaqej me një fustan nuseje, pamje që menjëherë kanë ngjallur spekulime se ajo mund të kishte bërë hapin e madh në jetën e saj private. Rrjeti u mbush me komente dhe hamendësime rreth një martese të mundshme. Mirëpo Hati nuk e zgjati misterin. Në një postim të dytë ajo ndau një foto nga afër të dorës së saj me një unazë, shoqëruar me mbishkrimin. Unë i thashë po. Me sa duket paskemi lajme të ëmbla nga ajo.